Mbas së pushtimit otoman rreth 432 vjeçar, plot 111 vite më parë, malësorët filluan kryengritjen otomane. Bitë saj, që ruajtën të pastër, kombin e gjuhën dhe traditat e shëndoshta, originale arbërore nuk u gjunizuan për armiqve sa do të shumë. Edhe pse të pushtuar me shekuj nuk ishin as postet, as pasuria që i bëri ata të tjetërsohen. Kështu ishte dhe rasti me malësorët e Trabojinit. Ishin dhe mbeten historikisht burrat e dheut që mbajtën brez pas brezi, derin, besën, trimërin, mikpritjen, bujarin, duke u lanë pasardhësve detyra të rëndësishme, për ruajtjen dhe çuarjen përpara të virtyteve më të mira, që dadhojnë dhe ndërojnë këtë pjesë të rëndësishme të kombit shqiptar. Me datën 25 mars të vitit 1919, në këtë ditë heroike u morën me luftë dy postet e Trabojinit, të cilave u kishin ardhur në ndihmë edhe ushtarë turqë nga Turzi, gjatë që bëri betejën më të përgjakshme. Por edhe hotjanëve u erdhën në ndihmë trimat e Grudës, Kelmendit e Trieshit, ku duhet theksuar se në pjesë këtyre kryengritësve në mungesë të pushkave ishin armatosur me sepata e kemesa, por mbi të gjitha ishin armatosur me zjarrin e shpirtit ku ruajtën lirinë dhe amanetin e flamurit të Gjergj Kastriotit ndër shekuj. Këtë ditë ran duke luftuar trimërisht në qepur të Trabojinit nën dëshmor nga hoti, Kol Marashvata, Zef Lanula, Fran Zek Plumi, Ujk Gjelosh Leka, Pjetër Uc Martini, Gjon Lullar Zeka, Zef Lullar Zeka, Nikol Mirash Gjoni dhe Gjon Plumi. Aty ku dërë gjaku i këtyre burrave malësor, para 111 viteve që ne sot të gëzojmë lirin dhe i punuar edhe memoriali i përkujtimdor. Për të ndëruar sakrificën dhe për të përkujtuar pjesët më të rëndësishme të historisë tonë, të cilat ndoshta nuk janë pjesë e librave historik të proceseve mësimore. Shkolla fillore Bashkimi Skoraq organizoi orë historike, ku trupi mësimor dhënësit sot bën një vizitë te memoriali ngritur para 11 viteve dhe në mënyrë soleme përkujtuan gjakun e tyre të derdhur për liri. Lejoni që sot si ushtrësi detyrës së shkollës bashkimi t'ju themi 2-3 fjalë lidhur me këtë datë historike, këtë orë historike që ja kemi përkushtuar 111 vjetorit, pikrisht në ditën e sot me 25 mars në vitin 1911, mu në këtë vend është zhvilluar një betejë përgjakshme e quajtur Betejë e Qepurit, por në popull e njohim si Betejë e Qepurit. Gjitha tyre të cilët janë fijuar për lirin, të cilën ne sot e gëzojmë për ruajtjen e gjuhës,
kombit, adheut, u qoftë lavdia, dhe gjithmonë emrat e tyre brez pas brezit u përmendshin, duke na lanë si motivacion, si frymëzim, se sot ne jo me luftë, por me luftë në arsim të çojmë vendin dhe adheun përpara. Sot është nderë dhe respekt dhe krenari që erdhme për ta vizituar këtë vend historik, të quajtur me emrin Qiepuri, apo siç është quajtur nga populli Qiepuri. Sot është një datë historike e hodjanëve Trabenc në luftë kundër turqëve. Pra sot të mbushen 111 vite që a zhvillua kjo betejë e përgjakshme kundër nizamve turq në vendin Qiepur e njoftun me emrin Beteja e Qiepurit. E zhvilluar me 25 mars të vitit i 1911. Përëndoria turke, si çdo vend tjetër balkanik, dëshëron të apushtojnë edhe trojet shqiptare, ti asimilojnë, të jandronë fen dhe kombin. Ushtarët turqë dëshëronin të pushtoj hotin. Unisen prej Tuzit në drejtim të Ksheves dhe Gurecit dhe kaluan Bjeleskjan në afërsi të Qiepurit, që u drejtuajnë drejt në Qiepur. Këtu u takuan me disa hotjan të Trabenc që po ktheheshin nga kisha. Ushtarët turqë nga Tuzi po i thonë hotjanëve Trabenc që jemi nisë me dalë në rapsh. Hotjan Trabenc u thanë se me dalë në rapsh mund të dilni pa armë, por armët duhet të na i dorëzoni. Turqit me bashkëpunëtorët e vetë u përgjigjen që armët nuk i dorëzojmë. Këtu në Qiepur, me 25 mars të vitit i 1911, u zhvillua një luftë e përgjakshme. Hotjan Trabenc nuk ishin mirë të armatosur, sepse në këtë datë historike ishte një fest dhe shkonin në kish për të lutën Zotit. Ushtarët turq ishin mirë të pregaditun për luftë, kurse hotjanët nuk jenë të pregaditur se të uvenis prej meshet, nuk kishin pas armë të mjaftueshme, por kishin vullnetin, guximin dhe moralin e fort për të çliruar vendin. Nga burimet historike që na tregojnë se në këtë betejë u vran nat hotjan Trabenc, Kolmar Zhvata, Gjelosh Leka, Pjetër Uci, Zeflan Ula, Franz Zeka, Lek Mirashi, Gjon Luli, Nikol Mirashi. Nga burimet historike që na i tregojnë që nga ushtria turke u vran 12 ushtarë dhe 2 të zanën në robë. Të zanën të robë u ranë në dorë hotjanëve Trabenc, që kërkuan besen, kur hotjanët nuk i vran në besë dhe i përcolën për vendit e tyne. Ky është gjest, është le vepër dhe tradit burnore, e popullit ton e quajtur besa shqiptare. Pra beteja në Qiepur ka rëndësi të madhe historike të popullit ton hotjan në luftë kundër turqëve për të ruajtur kombin, fen dhe tradita tona burnore. Ja po lexojmë disa vargje historike për këta heroj të vramë në këtë luftë. Delët e Trabenjit vetin e kanë tregua në këtë luftë të gajretua për guxim e për trimni të dalluar në këtë malësi derdhën gjakun për liri. Lula Zeka po veket vetë varrua e dy djemë metë, thot për vetën s'po kam dertë, mu vra vla u frani vaj me detë. Këtu u vra e letrimi i trimit Kolmara Zhvata i Trabenjit. Pra në këtë luftë u vran në djemë të ri të Trabenjit. Lavdi u qoftë trimnia e herojve tonë dhe gjaku i derdhur të tyre në këvend të cilet së bashku më nësorë tjerë që në prunë lirin dhe pamërsin që e gëzoj nësot. Lavdi u qoftë.